Debatet për vetingu nuk kanë dikuar në ullin e ritmi të punës së gjyqtarve të apelit shkodër. I këti mëndimi është kryetari kësaj gjykate, Fuat Vjerdha. Unë them që jo, pasi në gjykate në apelit shkodër, punohet nërë intensive, jemi para një presionit dë vazhdushmë si qeni në djeni, si në kemi një mal me dosje që presin më gjyku, dhe ne nuk e kena ullë aspak, ritmin, planifikimet, po ju mund të verifikoni është shumë e thjeshtë, pasi ne jemi transparent për gjitha numërën e qeshtë të gjykojnë, ditë për ditë, mujë për mujë. Vjerdha thotë se të gjithë gjyshtarët i kanë plëcuar deklarata që kërkojnë për ligjën e rritë të vetingut dhe dhe të shërtojnë nga Komisioni Verifikimet. është një proces në të mirën e drejtësisë kuptohet që me vetimun do të kontrolloven të gjithë gjystarët dhe prokurorët të shkallës parë deri të gjystarët e gjykatës lartë për të verifiku pasurit e tyre, afsitë profesionale dhe qëndërimin e tyre në lidhje me mardhanjet, lidhjet me krimin e organizuar. Fuat Vjerda ka qenë edhe antar i Komisionit për përgatitje në legjislacionit që ka të bëjp me vetingon. Nisër nga këj fakt, i kërkuam të komenton të përveshtirësi që kanë dalë në përzgjelin e kandidatve për organet e qeverisjes e drejtsis, për shkak të kriterjeve strikte që janë vendosër. Kërkohet që këto persona të kenë 15 vjetë vjetërsi punës i punë si jurist, të kenë notën mesatare të marimit të shkollës e lartë mitetë, dhe të flasin në mënyrë të rrjedhshme fluenti anglishten. Kjo duket ka sjell si edhe atë vështirësinë që po rezulton këto ditë të fundit është një nderi madh me kanë antarë këtyre vendeve dhe paguën tepër mirë Kretar i gjykatës e apelit Shkoder, Fuat Vjerda, hyndë të kata që i besojnë vetingot për pastrimin e sistemi të dretësis, pavarësisht vërsisht të filime që ka kry proces.